Tuaja, a keni qef me umor me muzikën, duke qenë se babi është pak në këtë fushë? Fushën 4 vjeqore. Babjada. Këm njësë më mirë me muzikë. Këm bo këngën e por që është për ndrejt e me. A ta ka shrujt babi teksten? Po, sigurisht, gjithë mi ka shkrua dhe mi shkru në besoj. Këm vazhdu më mirë me muzikë, këm ka përkra babi shumë. Këm shkuma për festivale, këm morë qmime. Këta është kam publiku këngë në re, për problemet që janë të dudhë, qëta është për adoleshentë, për është konë si për alajmërim, edhe më ka hitë që ke profesione, du muzikën dhe besoj që kam më mirë me muzikën. A ka talent Princeshë në muzikën? Ndre që mikrofonin, Fadil, ta ka largu prej vendë. One besoj që po, ka besoj të gjë, jo vesh për muzikë, po për gjithdo sen tjetër. Të është ta regulojone, jo pa problem. Falem dhe i Kom besim dhe Princeshë, adhe në muzikë, adhe gjithë shka, përderi sa adhe në shkollë është e sukseshme, në kurset muzikës e kajtë sana. A ka talent për muzikë, a do në muzikën? Jo, unë njëherë me shkollë jam të mirë, kur të rritë na kam qef më bo mjekë për dhamë. Mjekë e dhamëve, okej, këti një profesion krejt jetër edhe dukesh nga stili që e ki krejt për kjesa tjera. Edhe mu e më përqenjë këngë të mutërës tam, jam shumë të mira. Për tash përdu pak me folë përgjithësisht për aspektin, emrat më duken shumë veçantë. Keni vendosë jo për këta emra? Po, për Princeshën këmë vendosë one, edhe do me thonë, kur këmë shku që më kanë thirë që e gini vojzë, këmë shku se këmë ditë asë qysh kam jalonë emnin, kina posë opcione shumë. Do më thonë s'ke posë idejtë konkrete atër? Jo, kina posë opcione që i kina menu mu edhe në, sigur gjithë prënë që i menëm për fminë, kujdes. Për emda di shka interesant, po në momenti që këmë shku edhe e këmë po fminë, nuk e di pëse veshë më ka ardhë me thonë Princeshë. Edhe që ashtu ja këmë lonë Princeshë. Është bo një video virale, që e këmë thonë i lafë, po e këmë thonë si në hajgale, a më gupte. Edhe e këmë thonë, edhe për një me është si në hajgale, se unë e vetë kam nonë, edhe vetë nona jam është bjerë, a më gupte. Asone nuk kam qefë për i nëti nënës temë, që u babë drejta e. Natë. Ndimej. Edhe unë vetë nuk kam qefë për i nëti nënës temë, ose për i nëti që ajo është bjerë me po digoj zishka. Po e këmë thonë se jam tip që i kam këto farë, i kam do farë fjollë që i thamë, po kur asë njëherë me njëtë keqë, a po guptar. Po me gjithatë Princeshë është Princeshë? Po, Princeshë, edhe e këmë thonë që ja këmë lonë emnin Princeshë, kur të thirë burri vetë më kollë vjehrra. A mo e këmë thonë si në shako, e këmë thonë, po që ka me po, e ka po më bubli që ashtu ka komendit mira, komendit këshia. Që ka me thonë, po të ashtë edhe nëse ja këmë lonë vjehrra në të kollët, që ka mi po. Ishola e kalon mirë dhe mirë. Princeshë që latë ju në komentët, tu e ditë që je Princeshë. Ta shë dhe shoqët, dikush mësë me dash, duhet pa tjetër me tirë Princeshë. Po, aje janë mësu, dhe me thonë më tirë Princeshë. Dhe do njarë së më thonë, që shdo këtë ti më tirë Princeshë? Në thamë, normal, ja se jam mësu. Po jo, sigurisht ti jam mësu me këtë emër, por me gjitha duke e marë kuptimin, a ju duke të qudeshme? Po, gjitha me thonë, edhe arsimtarë të më thunë, ua, që farë emri, kështë ta ka lonë? I thamë, bobe, ja ka bo, që shi pas ka shku këti menja. Bye, bye! E mandej për vajzat e tjera? Për vajzat e tjera, Rizuanës, ja ka lonë mutra, ja. Luisës, këm do është mi a lonë Perla. Edhe e unë pas lonë, një ditë a dy e ka posë emnin Perla. Deri sa është regjistru, mas nëjëna mu kanë kopë të shpijës familjarët, jo Perla, jo së... Nuk e di, në është e emër shumë i mirë dhe që one për një me këmë posë qef me posë Perla, po si ja këmë prish familjes, ja kanë ndru emnin edhe ja kanë lonë familjartë. E pëse ke nësë qef Perla? E du këtë emër, Perla. E për Princeshë shësa, e pëndu që a ke lonë Princeshë? Asë një herë, e kërë njëtë. Qëta? Kërë njëtë së pëndu, në heqë. Do të me mbo krenore tash, do të me mbo krenore për emnin që ja ku mlonë. Do të me mri që ashtë që shore e ku menu. Ashtë kje e din. Por tash, sët, kur qika t'jen rrit, që shë është raport e ju i sët? Po, nuk e di, sikur mudra që i ku mposë, edhe që jam rrit me të, jam...